Moi cala ceri tender, er bir villat nater. Qyteti i Gjirokastrës do të bëhet për të 10-tin herë vendi mikpritës i traditës dhe kulturës kombëtare folklorike. Festivali i folklorik kombëtar është një tribun që do të promovojë fuqishëm vlerat e trashëgimisë kulturore të popullit përmes rivitalizimit të traditave folklorike e etnokulturore. Ky eveniment ka për qëllim të realizojë mbi të gjitha një promocion atraktiv për Gjirokastrën, për një turizëm gjithvjetor, por ajo çka synohet më shumë nga Bashkia e Gjirokastrës është fakti se qyteti i Gurt ka përcaktuar si prioritet të saj ekonomik zhvillimin e turizmit dhe ky festival është një mundësi reale dhe shans optimal për një promocion kombëtar dhe ndërkombëtar të shkëlqyer. Kryebashkiaku Flamur Golemi thotë se qyteti dhe Kalaja do të hapin portat e mikpritjes për festivalin folklorik kombëtar. Bashkia Gjirokastër si vend mikpritës është angazhuar për tetë detyrave të saj funksionale në përditshmërinë e vet për të arritur këtë sipërmarrje të përbashkët me ato vlera që i takon edhe që meriton jo thjesht Gjirokastra, por gjithë Shqipëria. Por më shumë se 8 net, Gjirokastra do të jetë zemra e kombit shqiptar për vlerat e folkut dhe për vlerat e traditës. Ne kemi muaj që përpunojmë së bashku me Ministrinë e Kulturës për të arritur, thash, këtë si përmarje dhe për të ndëruar Gjirokastrën tonë dhe vlerët e kombit kudo që janë. Për pos gjithë investimeve që janë bërë, asaj investimeve qoftë të qeverisë, qoftë përshetit lokal, por edhe të vetë bizneseve, qytetarëve Gjirokastrit, tashmë Gjirokastra është tur këtu dhe kalendarin e aktiviteteve dhe festivali folklorik është një event vërtet shumë i madh, është mbushur për ditë më shumë me më shumë turist, edhe sigurisht të ofrojmë turistëve këtë bukurit, trashëgimi histori, kulinari, por edhe një jetë aktive dhe me aktivitete. Ju mirëpresim në Gjirokastër, e janë në Gjirokastër, ta shijojmë këtë fest. Përveç se një kuror shumë gjyrshe me elemente të më të spikatur të folklorit ton, festivali pritet i jap edhe më shumë famë qytetit, pronë trashëgimisë së kulturës botërore të UNESCO së bashku edhe me polifonin unikale për nga mënyra e interpretimit. Qyteti do të jetë më i vizituar se kur dhe turizmi do të shnojë hapa cilësor dhe rritje të ardhurave.